Në tre pika kryesore kisha për të thënë, për te i metaforës që mendoj nuk e dija është e dur, duhet të presin të shojmë, a jemi duke folur për kutinë e Pandorës, por tre pika kryesore kishte një përshkallëzim shumë i rrezikshëm, që do të intensifikoj konfliktin me siguri, dhe kam frikë se mund të shojnë në shpërthimin një lufte rajonale në shkallë të gjërë. Kam frikë se përgjigja e Izraelit kësaj radhe nuk do të jetë përmbajtur si herën e kaluar në prill, kur pati shpërim të ngjashëm nga Irani drejt për drejt, dhe zëvendësi i IDF-it, i ushtrisë Izraelit, Hagari, doli pak më parë dhe tha se ky është një sulm shumë serioz dhe se do të ketë pasoja shumë serioze për Iranin. Pika e dytë është pyetje, pra si do të reagojë Izraeli, a do të godas infrastrukturën strategjike të Iranit, pra po flas edhe për atë nukleare, pati dy breshëri që i pam me raketa sa duket balistike, 180 syresh, në distancë 15 minutash, raketat balistike janë goxhat të shpejta, për 12-13 minuta arrin nga Irani në Izrael, dhe e pam terrorin që u shkaktua. Në këtë rast, pikërisht ky lloj sulmi i jep mundësinë Izraelit të bëjë atë që ndoshta ka kërkuar prej shumë kohësh ta bëjë, por nuk i është lejuar, pra që të godas infrastrukturën nukleare bërthamore të Iranit, dhe duket se kësaj radhe mund të ketë një justifikim shumë të fortë për ta bërë. E treta që mendoj është e rëndësishme është se kjo situatë është e tillë që potencialisht mund të tërheqë Bashkimet e Bashkuara më drejt për drejt në konflikt, gjë që është shumë serioze dhe është shqetësuese. Të jemi të qartë, Shtetet e Bashkuara nuk dëshirojnë të përfshihen drejt për drejt në këtë konflikt, është të thënë qartë nga administrata që duhet gjehet një mënyrë për të shtensionuar, por kjo duket sikur kërkesa ka rënë në derë të shurdër dhe jemi në situatën që jemi. Shtetet e Bashkuara e paralajmëruan Iranin qartë, mos guxo, por duket se më shumë se një herë Irani ka guxuar dhe tani mbetet të shohim se çfarë peshe do të ketë ai kërcënim që është bërë. Dhe pikërisht kur bën një kërcënim dhe nuk reagon, nëse tjetri bën atë që i ka thënë mos e bëj, atëherë këtu cënohet edhe kredibiliteti. Kështu që jemi në një situatë, jemi në teren të pa shkelur për mendimin tim. Ky sulm i sotëm, pavarësisht se deri tani nuk ka bërë viktima, ishte një dyfishim i sfidës që Irani i ka bërë jo vetëm Izraelit, por i ka bërë edhe Shtetet e Bashkuara, dhe duket se Irani rrezikon të paguajë një çmim shumë të lartë në këtë mes.